Nuk u dëmtu Rali këtu. Jo, nuk u dëmtu më. Nuk u dëmtu. Këta janë shumë ju ndihmu refera tash këtu. Ja, tek ja 5. Mbos vonesës lojës aty 7 minuta i kanë bëj me shtesë. Edhe kur u thiet u kanë bëj me një varkë orte e kanë qyr me on koha e varrit, edhe ditë ja kum thosh ti shumë kjo orë duhet më kompenzu ca kum pak. Nëse varri ty të ka thirrë edhe pret. Pret dit bëhet rishqime e kret, e ka për detyrë vora e dhoma varrit me ta mot kohën e sakt humbjes. Që bo humbje, ne e dim, kusë kena pas minuta 100-115 shtetës për para, po tash me varë qatë thirëvari kompenzuat ku a ketë. Me shtu minutash, unë nuk e kum po që kompenzu, janë me dikone 15 sekunda, atë gati 30 sekunda, po kompenzu që nga që e dhoma varit. Mirë, po si do mas pelom këtë piesë, pra pelom këtë piesë, me regulore e referë mund e ndërprejnë lojnë edhe në krosim. Me regulore e ndërprejnë. A e lejon... Aja estetika, na seminar të këtimojnë, dhe me thonë, gjithë mund flitet dhe na u ka këku për neve, mos su batë si krimtar, e si do mos në kove të fundi që publika dënë, dëshiron me pos gullë, ne ekip shkojnë ma mirë me ku mu kryllu e 3-3 se mu kryllu 0-0, edhe për shta o gjyku ma tebe, do me ose u bosë si krimtar në këtë rast. Se ku ka e Real Madridit dhe që dhe? Jo, jo, si krimton dhe që trast, për shto gjeku, nuk muj nësë një form, këto në veç mund më akuzu se kjo fillim e shka desh me ndërprendeshen, ka desh me ndërprendeshen, jo, e mas e kërësohë pipi, mas kërësimit të pipi, mas kërësimit të pipi, adonë e të lidhë me së dush, me mas kërësimit të pipi, mas kërësimit, me ka sa për lidhë, a përfitojnë a unë e lecë i gabria në isën, mas kërësimit, kërë ko të upe ofër mbrojtësit, që të njët pipi, kërësohet e ofën brojësit. Ofën brojësit forëshë, që aty njëhet pipi, që i ka rokë. Po kjo fillë mërështë e ka shti pipi në herë, e ka këshyrë që ta këshenë, kur ka bon e kërës, kjo i ka rokë pipit. Po, i ka rokë, e tri herë i ka rokë pipit, po, e ka shti, ka deshë shti pipi në gojë, nuk i ka fishlu, e ka i këtë pipin, mas 2-3 sekunda, e shti pipin. Këtë cili rast, nuk i kina ma shumë vizë, përshka këtë drejtave dukerojt. Shtë vërtet. Edhe këmë thotë, më nuk janë se... Te koha këto gjithë mund vendos koha referit. Koha referit të qëkja, sole janë. A është estetike. Nishtë që në rast e këna po na kornerin, shka në qëtë e regulatupit, merë hazmi rotupit për të këmë një rejlujnë. Pra këtu... A ko dëmtu, Ajris? A ko drejt? E po në regullë. Nuk u dëmtu Rali. Nuk u dëmtu Rali këtu. Jo, nuk u dëmtu më një. Përveç kohës nëse e logritin kohën, se për mendimin tem nuk e ka shvizu qatë kohën dheri së kote vari. 7 minuta, këtu kja lojë dosh me kom minuta 90, e 100 ta faktik është më kry, se qëta shumë minuta 100 të lukëtë. Minuta 99 të lukë, faktik është. E rojë të bëjshin kështë që u kryë që s'nani mua sondë, dhe që t'i kizuna në mua sondë, t'nani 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 mua sondë, t'nani